Të më thonë qysh me kriju borders ose kufi me një video. Kjo zakonisht përdorët nga për video që në rrjetet sociale si Instagram edhe Facebook, mas shumë të ose mas shpeshti që kum po. Po ti mundesh me përdorë ku dush, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Është një sen pak më i veçantë, ka njëherë del shumë mirë na për videot përshtatshme, edhe është lehtë me bë. Që ky tutorial kam u bën Premiere Pro. Këta mundi me bë në After Effects, po unë e kallzoj për Premiere Pro. Ka shumë mënyra për me bë, unë e kallzoj 2. Edhe do më thonë mënyra për videot Facebookit edhe TikTokit ose Instagramit ka më kone njët, veç që ndryshon formati i videos. Hajde pi kallzoj metodën e parë. I keni që të nëndë majt timeline-it do mjete, edhe shkoni të qke pen tool, e mani të rost, edhe e zgjellni qëta rectangle tool. Edhe tani shkoni në qosh videos edhe e bani një 4 ose një rectangle. Edhe tani e kapni e ngreni e bani qysht ju vyn juve, do më thonë bashkë në qosh, që aty është fix, shumë mirë, tash edhe në alt. Edhe tash është krejt në rregull, këtu e keni dhe më thonë këta poshtë, mëni me ngrej komplet, po normal që nuk kena me elon qështu, se qështu nuk është mirë. Tani shkoni te graphics, që me pas mundësi që ta me editu mirë, edhe shkoni këtu te edit non djath. Edhe tash e keni këtu settingsat HD rectangle ose HD katrori, edhe qëtu nuk keni me boju fill, se kjo është për me mlu komplet ekranin, po ju keni me hek këta fill edhe me bo veç stroke. E qka është stroke? I bjen veç po rrejthi që ti ngjyrë ose që ti vi. Edhe tash kjo është numër 1, nuk po vrejet, po nëse qëta e bojna 20, për shembull, e vrejna që ju ka bo kjo border këtu onash. Edhe të më thonë, ju mëni me bo 100, për që di nuk e di pse, nuk shkën ma shumë se 100, të më thonë nëse dojna me bo 150, nuk bëhet. Edhe të më thonë që kjo është metoda parë që mënesh me bo një border me një video, tani ngjyro mënesh me andru te qysh dush, për shembull e klikon të ngjyra këtu edhe e ban të kuqe, mënesh opacity, me alon ma pak, mos me alon ashta 100%, po veç pak, barë që është dante. Tani edhe nëse e ban videon zoom, kjo rën me një ven, nuk lëviz, do më thonë. Edhe qëta e kotë mirë. Që kjo është metoda e por, ta shpjo kallzojmë metodën e dytë. Metoda e dytë është pak ma e lehtë, shkoni te effects edhe e lypni grid. Edhe shkoni tash te effect controls, shkoni te effekti ku e keni qitë grid, edhe mas pori anchor pointin e bani 0. Tani qëtë corner point e bani width and height sliders, që i bjen gjërësia dhe lartësia, edhe ta shte width e bani se sa i keni videon. Që unë në këtë rast e kam 4K, edhe i bjen me pas 3840 me 2160. Ju mëni me pas 1920 me 1080, 1080 me 1350 që është formati për Instagram, për TikTok 1080 me 1920 e tjerë. Do më thonë këtë rast e bojna 3840 me 2160. Shka po këso, okej? Këta e bojna 0-0 normal. Edhe tash përvreni që onash u formu border ose kufiri, po do një me shku të blending mode me bo normal që mi u doll video në rfuni. Mën është me rritë sa dush, kufirin, one për shumë në këtë rast e këshalon 50, edhe mu kish duk mirë. Mëni me bo invert, që veç onash mës me doll, po kjes kish pas efekt normal. Okej, nëse e këshalon që shtu është mirë, po tash në momentin që ti qëtë video e këshe bo zoom in, të kish hup border ose të kish hub kufini, edhe ti nuk po dënë që më të hub, po dënë kufini me lon të ankohen një trajshëm. Qka mënesh me boti është me kriju që të një new adjustment layer, edhe me kop qëta me qitë qëtu në alt, drag and drop me lon, edhe tash me shku të videoja këtu, edhe me shku të effect controls, me bo copy qëtë grid, me fshi që tha, edhe me qitë adjustment layerit. Që nëse ti tash e ban zoom videon, kufiri nuk të hub. Komenejt njej. Është e mirë që mënesh me lon tani këtu në adjustment layer dhe nuk të pengan kur gjo, po ashtu edhe ngjyrë mënesh me ndru, për shembull mënesh me bot kalter, ose mënesh me bot kaft, kjo normal varet krejt prej dëshirës. Cilin e kështë preferu une, që ajo që i vjen juve ma lehtë, që ju thash edhe ma herët për krejt formatot mënesh me bo, pe logaritëm që formati ka mu kohë 1080 me 1080, që është për Instagram edhe për Facebook, edhe për shembull e kop videon, e qet këtu, edhe tash video normal që e ban scale sa ka mu po, pe logaritëm që qështu është mirë, edhe tani këtë adjustment layer, shkën e ndryshën widthin edhe heightin që i bjen 1080 me 1080 edhe jenë regull. E një tavlim për 1080 me 1350, shkën të adjustment layer e lyp 1080 me 1350 edhe jenë regull. E një tavlim tani edhe për TikTok që është 1080 me 1920. Edhe qka që pat video, nëse ju ka pëlqy, bëne like, nëse janë të të pëlqy që tutoriala, bëne subscribe se ka me pas edhe shumë video tjera, edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.